Dron. Dron. Kujt është? Familja. Manjola. Po, më së më thuj që jam unë. Ti je se je me patallon të shkurtra. Kur ke qenë i vogël. Jam disa. Ai ti me mami, Noel! Ah. Sa gat ka shkru! Pepa jam. Ua. Po me mamin. Qa ka shkru? Afrana, Afrana! E di. Po, valla, me mamin. E, Me mamin i aty ylli? Bravo, bro. Zrëp na poshtë! E, edhe Qa thot, shumë prit? keq sot. Prit, qa thot? Qa e ka shkru? Nipi jon... Kape yll, a? Kape. Kape. Qa thot? Nipi jon i zemrës i krenaria jon, daj tezët dhe mamit janë gjithmonë me ty. Mos harro sa herë buzëqesh, ti rrezaton të zemra jonë. Mashallah. Të duam të jetë me ty. Bravo! Bravo! Bravo. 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 O jo, sa bukur e pas ke mamin, mor. Mami jote është? Po, si me kanë, po ti nanës tonë i pas ke ga. Po, se pa pu. Që jam mami? Mami si motër. Po, dhe që. Mami Mami ime! Të përshëndesim! Qa ka shkruar një që janë? Mos I të zemrës e përshëndesim! krenaria, ndaj tezë dhe mami janë gjithmonë me ty. Mos harro sa herë buzëqesh, ti rrezaton të zemra jonë të I zemrës, i krenaria no, daj të tezët dhe mami janë gjithmonë me ty, mos harro sa herë buzëqesh, ti Nipi. Bravo, bravo. Të duam dhe jemi me Kjo ty është mami deri në jote? fund. Po. Që si aktore filmash, mami. Ba si aktore. Beautiful. Ua, njoh më Nipi jon. Ja njoh nonën di. Sa e ka kërkuar. Sa e ke kërkuar për kjo. Sa ke mami në bukurose. Bravo. Dritë vita është diçka i bën full tretman. Hajde, oj. Ma lap të amur. Ma lap të dronë, kështu. E pas ke shumë kinge, mami, shumë kinge. E, po përdini ty dhe shumë për ty, mos po merr vesh. E, u që, u që. E, leni vetëm ta bëj foto më aty, ta bëj një... Si kukull e pas ke. Bëj një post. Edhe mami të mashallah shumë e mirë. Po, pra. Hajde këte. Bëj poz aty me mamin. Edhe pse ti je aty me mamin, po gjithsesi. E, po një foto ti edhe po një foto. Dajtë e mi, faleminderit shumë, mami jam krejtve, ju dua shumë, më ka marrë malli shumë. E keni pru bashkë në kohën dur, se nuk jem kohën mirë sot. Ju dua, çdo ditë, shumë ju dua. Hajde. Mami Ylli, të duam! Edhe gjithçka o loj, mos u bë marak. Ylli është i fortë edhe Shumë faleminderit. Beba jame. Më kanë thënë që tjetrin e ke. Shumë ka marrë malli. Ah, sa më ka marrë malli. Dajtë e mi ju dua shumë. Tezët krejt. Ju dua shumë. Bravo. Oh, faleminderit. Jeta ime. Jo, shumë. Në Prishtinës është familja. Për mashallah mamin. Si shoqe, si motër, tamam si tha Bigu. Po, ja, po. Shumë e bukur ishte. Ka qa ka? Jeta jame. Sy. Jo kështu. Se është tremet, fol drejt themi ne, Tino. Po. Ishte çik të rrugë, po. Keq ke fol si burrat, Tash në nuk janë në dorë të atij, ta që i ka thonë Zoti, ja, Kaq, shko. ka, sa për vetën e vet i ka thonë. Po ti mos fol për veten tënde, po flas me Randin, unë për ty. Në rregull, më fal. Ti, po që se ndihesh i prekur nga kjo që thash unë? Jo, Do të reagosh kështu. absolutisht Se fare. ti ke, ti s'reagon hiç. Absolutisht. Shaka dhe du me të bo me qesh për ti e rob shumë. Ai di, mara. Frederik, a ke një cigare? Ku e ke paketën tënde ti vajzë? Shko na e merr na jep na i cigare. Paketat. Në është për ta ka gjikon atje. Da? Do t'jap unë pastaj. Jo, jo, e duam tani, ama. Shka na merr na një. E ta moj paketën tonë, unë të jap sa herë dush. Si? Si, Ma jep ta maj paketën tënde unë, t'jap sa herë dush. Po për zotin do ta jap paketën Për të mojnë time. zot edhe s'ta preku. Ama Unë ke një kështu e tani se bëj. për Ja, unë zotin s'ta preku, ta lot gjithmonë në xhep. Unë ja sa herë jap dush, dhe Rikut ku dush edhe- Milan. unë do ta jap paketën. Riku s'ma e Më po. na unë ta jap edhe pa pa këtë gjest po. Që mos thushi Kjo është inshurenca. Çfarë? I jep Rikut, Mund t'ja kal... Ku shkoj? Aja. i jep Rikut një Çakmak, cigare sot, të keni? jep një paket nesër. A, provova të pëlqyn sustat, se rregullova ishte ajo Shumë, F6, shumë, Që ishte? Harën se tu ka s'duhet pa me dhe pi më. unë, F6. Ishte diçka, se... susta F6. Jo, susta ishte F6. tash pas kam unë. Ta është e të marrshme. Mos ja fusni Ja shumë. fitoj votat. eh. Ky është mesazh. Unë nuk korrupsionohem me cigare. Mirë. Ama një gjë është realitet. I dëgjova tek thonë. Futja shokëve. shifte Më në gojë atë. Po të shifte. Cigare në gojë. Pashën çfarë po Dorë, të ha. bëj ai, se ai nuk e shifte që unë po shifsha Okej. atë. Se unë nga ai Po ti nga e mësova. pe që të pash. Në gjë, unë dëgjova që pari duke thonë Erandi, Erandi dhe i shkova i thash, qa keni me Erandin? po pse kush po E fliste? tha, jo, tha, e kishim me ty. A, e keni me mu, po largohem. E thash, E ka Çe kush e kishte me mua? E se ka. jo fiksu dhe që. Do ta fitoj. Of course, më që ka pa di i madh fare, unë s'di do me thënë që të... Unë po fitove. Se ka? Do bëj grusht shteti po fitove. Grush, po ku do e gjesh ti? Po ti grush ke Tek bën pull vet. edhe edhe pa fitu. Po s'ke fitu gjë. Tek pull vetë do e bëj. Po çfarë do bësh? Se s'më pëlqen mënyra e korrupsionit. Po normal. Jo Një njeri nuk korrupsionit, do të rregullo shtetit. fjalorin i Edhe korrupsionuar. më ardh ai I korrupsionuar. këshilltari i atij Trumpit. Këshilltari i zgjedhjeve. Bën pushtetit. Edhe këshilltari nisi Tu ferma ka tjetër pushtet. Wow, ti kam thënë gjithmonë. Alda, në qoftë se ke gjë me mua, drejtohu te Agai. Gjithsesi vlerësoj diçka që Frederiku edhe Erandi edhe Elinara, të tre, përpos debateve, agravimeve, gjërave, realisht i bëjnë situatat më për qesh edhe më për të knaq në krahasim me gjithë fermerët e tjerë këtu mrena. Të tash të desh një muaj që ta kuptoj? Jo, tani e them, po këtë gjë e kam ditë edhe kam vlerësuar gjatë gjithë kohës. Njerëz që të kënaqin shpirtin. Që Edhe ja ti mund ta knaqin bësh. shpirtin gjithëve njëkohësisht pa lëndu askënd. Mu më kanë lënduar. Kjo besoj se ishte një kundërshtim për të bërë një debat. Jo, Jo, të edhe gjithë ti na mendojnë ke për lëndu. debate, mi Alba, shumë i i shaka lënduar. po bë. Edhe ti na ke lëndu Big Basta. Po thjesht kur na ke lëndu, Ta kemi kuptu. të mirë kuptojmë Veç lëndimin. jemi kru, veç jemi kru, Ylli ta jemi. kemi diftu. Edhe është mirë që të tre qëndrojnë deri në fund Edhe fare. kur s'kemi lëndru. Se pa ata do ku, humbe komplet harmonia në shtëpi. Për ju që thoni që duhet të garantojmë harmoninë e shtëpisë. Për të garantuar harmoninë e shtëpisë që thot Ylli, duhet plotësohet kushti i Frederiku që Frederiku, Erandi dhe Linara të jenë tre finalistët. Po, da. Sa finalist do jenë? 10. Janë ca. Sa Mendimi duhet im, gjithmonë. Për një herë 5, Pastaj 6 tjerë. Përpos debateve, agravimeve, ata i plotësojnë momentet e harmonisë plotë në shtëpi. Askush tjetër nuk mund ta bëj përveç atyre. Edhe ajo është fuqi, ajo është arritje e madhe. Ajo është potencial. Ajo është shpirt artisti. Shpirt artisti këta të tre. Se kam hapa Shpirt artisti i plot. Ne mund, ti mund të kesh një post edhe në qeverinë tonë. Jo, nuk e them për këtë, e them thjesht realiteti, se unë as kam për të marrë pjesë asnjë qeveri, unë do e bëj grusht shteti vetë, tek pull vetë. Mund të kesh një post, ja, pa, grusht shteti nuk arrin jo, ne nuk të ofrojmë post për grushtin e shtetit në është në frikën. Të ofrojmë se na duhesh një, një njeri destruktiv në, në surinë tonë. Ju me më shfrytëzu mu për atë gjë, ndërkohë që mund ta bëj vetë unë atë gjë. Bëje veti, po Se me ju afru juve atë shans. Uniteti është i fortë, uniteti është i fortë sa që një, një, një unit destruktiv nuk i bën asgjë. Çelikut të unitetit. Alba, përqendrohu vetëm në një vend dhe aty do ta koncentrosh gjithë fuqinë tënde. Kur përqendrohesh në 35 gjëra, e humbet fokusin. Janë dy gjëra që më Është një këshillë që nuk do ta thotë asnjeri. Ta them unë që kam bo më shumë llafe me ty se asnjë. Për momentin vetëm dy gjëra më shpërqendrojnë mendjen. Po që janë kundërshtim me njëra tjetrën. Po pra, dy pra, po aty duhet të ndash, ke një duhet ta vesh përqendrimin.